Të nderuar televizionistë, mirë se vini në Slogan. Të ftuar në emisionin e sotëm kemi të ftuar kryetarin e Partisë Balli Kombëtar, zotin Adrietik Alimadhi. Zoti Alimadhi, faleminderit. Faleminderit për ftesën, kënaqësi është e mia të jem pranë televizionit tuaj. Faleminderit. Të hidhemi tek pyetja e parë. Ju keni qenë pjesë e majorancës gjatë këtyre viteve. Si e keni parë partinë tuaj në këtë koalicion? Leoni, them që ne jo se kemi qenë thjesht pjesë e koalicionit me Partinë Demokratike, por e kemi parë si një bashkëpunim të natyrshëm, bashkëpunimin ton, Balli Kombëtar me Partinë Demokratike, sepse përbëjmë pothuajse pjesën më kryesore të elektoratit ton. Dhe në këtë marrëdhënie, bashkëpunimi me Partinë Demokratike e shohim ose e kemi parë më parë si një bashkëpunim me elektoratin ton natyral, sepse duke qenë një frym e cila ka një elektorat pak a shumë të përbashkët, mendojnë që edhe janë përputhur pak a shumë programet me Partinë Demokratike, përjashto deri diku disa lëvizje ose alternativa në cilën ndryshon nga Partia Demokratike Balli Kombëtar, siç është alternativa e bashkimit kombëtar të shqiptarëve, madje kryeministri i Shqipërisë me rastin e 100 vjetorit të Shqipërisë ka hedhur dhe idenë e bashkimit të shqiptarëve, madje ka artikuluar dhe fjali të tjera që Partia Demokratike është partia e identitetit kombëtar. Edhe mendoj që këto element përbëjnë atë boshtin kryesor që ne mund të themi me siguri që jo se është thjesht një koalicion, por është një bashkëpunim i natyrshëm. Si e kam parë unë partinë time në këtë koalicion? Me thënë drejtën, i kam bërë shërbimin më të mirë demokracisë shqiptare në këto 8 vjetë që unë kam drejtuar Partinë e Ballit Kombëtar. Unë jam produkt i ardhjes në kryet Ballit Kombëtar si shkak i lëvizjes televizjes së gabuar që bëri ish kryetari i partisë zoti Shpëtim Roqi, apo sekretari i përgjithshëm që ka qenë atë zoti Metko, në cilin nuk doni të merrni pjesë në dy dekretet e qeverisë Nano. Mund të them zoti Roqi iku dhe erdha unë kryetar për shkak të nisjes së një procesi të ri në strukturat e partisë. Edhe dola unë kandidat me zotin Metko si sekretar i përgjithshëm, dhe fitova unë kur dola kryetar i Partisë Ballit Kombëtar, dhe zoti Metko, i cili zdonte dhe të merrte pjesë në parlament, cilin unë e kam shpënd për të marrë pjesë në parlament, për të qenë korumi i nevojshëm për mos u votuar dy, për mos fituar dy dekretet e qeverisë Nano, dhe nga ky moment unë i kam dhënë shërbimin më të mirë bashkëpunimit me Partinë Demokratike, po njëkohësisht për të bërë dhe shërbimin proceseve demokratike. Ti dhe me nuk pyetje me që jemi këtu, si keni parë idealet e elektoratit të djathtë në Shqipëri gjatë të gjithë këtyre viteve të pluralizmit? Mendoj që proceset kanë qenë shumë të vonuara, me thënë të drejtën realisht. Unë vi nga një grupim ose nga një shtresë politike e diskriminuar nga regjimi komunist, e persekutuar nga regjimi komunist, të vrarë në familjet, pushkatuar, të burgosur, të internuar, pa dje vetë kam statusin dhe GMC të internim dëbimit, sepse në moshën 4 vjeçare jam internuar në trevat e Skarparit, kam qenë në kryeqytet dhe në moshën 4 vjeçare nuk e di çfarë përbërje kam pasur atëherë, por di që kohën time më të madhe kam kaluar në internim përballë një tmerri, do të thosha, kam kaluar moshën më të mirë, moshën e rinis. Po them që në këto 22 vjet proceset kanë ecur në mënyrë të ngadalt. Mendoj që mund të vi kjo dhe për shkak të shoqërisë shqiptare, e cila është shumë e ngurtë të nivelit të saj, të historisë së saj. Unë mendoj që proceset gjithsesi duhet të kishin ecur më mirë. Si duhet të kishin ecur më mirë? Ky është mendimi im. Mendoj që institucionet e shtetit shqiptar duhet të kishte përfaqësues nga këto shtresa, sepse në fund fundit do t'i jepnin ose do t'i shërbenin shoqërisë shqiptare në mendimet e tyre, në veprimet e tyre, dhe kjo do t'ndikonte që këto proceset duhet të ecnin pak më shpejt. Shqipëria natyrisht ka halle dhe probleme shumë të mëdhaja se sa këto. Politika shqiptare tashmë ka filluar të zgjerojë ato kapacitetet e saj, ka një lëvizje shumë të madhe politike, është në geopolitikën e saj për shkak të çështjes kombëtare shqiptare,
sepse kuptoni që jemi i vetmi komb në cilën jetojmë ose jemi në kufi me shqiptar. Dhe në raport me këtë mendoj që Shqipëria ka bërë shumë përpara, kur thash çështja shqiptare ka filluar të ketë ndikimin e saj pozitiv në struktura ndërkombëtare, por edhe në shoqërinë shqiptare, kur më para shqiptarët nuk flisnin dot Kosovë, sot ata vizitojnë Kosovën, edhe shqiptarët e Kosovës janë të lirë, kur në Maqedoni nuk flitë shqip, sot partitë politike në Maqedoni janë pjesë e qeverisës, janë pjesë e integritetit, pjesë e gjuhës, e historisë, kërkojnë të drejtat e tyre më shumë shqiptarë në Malëzi, shqiptarë në Çamri. Kështu që mendoj që kjo përbën atë boshtin kryesor. Dhe po ta shohësh në raport me 8 vitet e qeverisës Partisë Demokratike dhe të kësaj mazhorance, mendoj që ajo që duhet thënë është që është ecur mirë dhe ka pasur një prioritet. Mendoj që nuk jam ndonjë njerëz që mund të them po falë dhe kontributit të drejtimit të kryeministrit të Shqipërisë, kjo nuk është pjesë servile, po ajo që është bërë me thënë të drejtën, dhe mendoj që tashmë shqiptarët kanë një shtrat se si duhet të vazhdojnë, i kanë hedhur piketat e tyre. Mendoj që edhe shoqëria shqiptare ka ardhur në atë nivelin e saj pak a shumë për të ndërgjegjësuar dhe për të kuptuar kush janë udhëheqësit politike. Mendoj që duhet bërë shërbimi më i mirë edhe në 23 qershor. Kjo është shumë e rëndësishme që shqiptarët duhet të japin kontributin e tyre, duhet të shërbejnë proceseve. Këto janë shumë të rëndësishme. Shiko, mendoni që janë 8 vjet qeverisje dhe thuhet që jemi të konsumuar. Po të shohësh alternativat nga cilën ne vim, këto alternativa kërkojnë zgjidhje, kërkojnë mbështetje dhe natyrisht unë jam i detyruar t'i them shoqërisë shqiptare që këtu është më mirë dhe këtu votoni. Jo se them unë apo se do të thot Balli Kombëtar apo se do të thot Partia Demokratike. Në këtë koncept shqiptarët duhet të votojnë bindshëm djathtas në zgjedhjet e 23 qershorit, sepse 8 vjet nuk mendoj që do të ketë stabilitet demokracia. Mendoj që dhe një mandat tjetër mund t'i shërbejë proceset demokratike, që Shqipëria të ketë standardin e saj demokratik, që mos ketë lëvizje, që mos ketë humbje. Nëse ta shohim edhe në investime, në fundin, nëse është bërë një investim sot 60% apo është bërë 50%, unë mendoj që kur është bërë 50% duhet dhënë një mbështetje që ai investim të realizohet, ajo rrugë, ai proces, gjithçka duhet përfundojë, dhe mendoj që japim më rëndësi ecjes përpara të Shqipërisë kur ne bëhemi mbështetës në kauza shumë të rëndësishme, në ato që përmenda pak më lart. Po, mund ndryshoj diçka? Po. Sa janë zgjidhur problemet e popullatës e cila është e djathtë, pra të pronarëve të tokave, të idhemi ke ky element kaq i thjeshtë social, por shumë domethënës në kapitalizëm dhe për ju që jeni spektri i djathtë. Dolëm pak nga konteksti i pyetjes së parë, në fakt unë desha ta përshëndesja pak si e kemi parë partinë të përfaqësuar në gjatë kësaj kohe të bashkëpunimit. Edhe dolëm tek shoqëria, dolëm tek ajo që ne thamë shoqëria shqiptare duhet të ketë prioritetin. Edhe thamë si janë integruar ata shpejt apo vonë. Mendoj që bashkëpunimi i jonë në fakt dhe si kam parë unë partinë e Ballit Kombëtar në kuadër të bashkëpunimit dhe kam parë me një e kam parë sepse nuk është realizuar ashtu siç duhet. Dhe bashkëpunimi nuk ka qenë në një mënyrë partneriteti, por ka qenë një bashkëpunim aqsa për t'ia hedhur pak a shumë njëri tjetrin në koca këtura ku bëhen zgjedhjet dhe këto dëmtojnë shumë proceset demokratike, por dëmtojnë edhe bashkëpunimin midis negociatorëve, bashkëpunimin midis asaj fryme, strukturave, personalitetet, dhe kjo besoj që na ka dëmtuar jashtëzakonisht që Partia Demokratike realisht nuk i ka dhënë Ballit Kombëtar atë që i takon në këto 8 vjet. Unë thash që në zgjedhjet e 2005 ku kishte një ftesë nga pretendenti Leka Zogu, Indiri Leka Zogu, dhe kryesia e Partisë Ballit Kombëtar vendosi që dilën bashkëpunim me Partinë Demokratike, u krijoi informacion tjetër i cili me titullin Lëvizja për Zhvillim Kombëtar, aty merrte pjesë Partia e Legalitetit, sot kryetari LSK-s Dasha Mishëva dhe po dhe parti të vogla të tjera. Kurse Balli Kombëtar në drejtimin tim u bashkua me Partinë Demokratike.
Më duhet të them se nga 2005 deri në 2009 nuk pati asnjë përfaqësim apo interesim nga Partia Demokratike për bashkëpunim me Ballin Kombëtar, kur Balli Kombëtar kishte bërë investimin e tij. Më duhet të them që në 2009 kam pasur një takim me kryeministin e Shqipërisë ku ka ftuar sërish Ballin Kombëtar për të marrë pjesë e zgjedhjeve 2009 dhe Balli Kombëtar sërish bëri shërbimin e tij të radhës dhe mandje un para zgjedhjeve pranova që të merja postin e zëvendësministrit, por dhe disa kriteret e tjera në bashkëpunim që nuk u zbatuan me Partinë Demokratike, se vetë Partia Demokratike nuk i ndoqi, ne kemi qenë të interesuar për ta shtrirë bashkëpunimin ton. Por mund të them me keqardhje që i vetmi unë që kam qenë i përfaqësuar nga Partia e Ballit Kombëtar, madje kam hequr shumë nga vetja, kam hequr shumë nga strukturat e mia, nga pjesa idealiste, nga pjesa e cila kërkonte një integrim, jo të shpejtë, por të paktën gradualisht, dhe ajsa kishim dhënë në fakt, ose ajsa na kanë lënë në fakt, dhe nuk kërkonim asgjë më tepër. Mund të them një rast që unë kam kërkuar bashkëpunim me Partinë Demokratike për të punësuar 21 antar kryesie dhe 36 kryetar degësh. Asnjë nga këta sot në këto 8 vjet nuk ka qenë i punësuar. Unë kam udhëhequr këtë grupim politik duke ndëshkuar nga vetë, sepse nuk e kam parë shtetin si një më falni për shprehjen, si një lop që duhet milesh edhe të shkonte në destinacion për Ballin Kombëtar, se Balli Kombëtar ka lindur me idenë që ti je shërbim të Shqipërisë dhe jo ta shofi shtetin apo Shqipërinë në shërbim Ballit Kombëtar. Edhe them që marrëdhëniet kanë lënë për të dëshiruar dhe nuk kanë ecur në atë frym që i ka menduar Balli dhe që ka vepruar Balli në kohën të paktën që unë e drejtoj. Mendoj që Balli Kombëtar meritonte më shumë në këto 8 vjet. Po, të idhemi tek aktualiteti, zgjedhjet 23 qershorit po afrojnë. Cili është përfaqësimi juaj në këtë zgjedhje? Pra e thënë ndryshe numri i kandidatëve si dhe zonat kryesore ku do të kandidojnë kandidatët tuaj? Atëre, si të gjitha partitë e tjera dhe Balli Kombëtar ka një shtrirje kombëtare në tërë territorin e Shqipërisë. Në termin tonë thuhet Republika Shqiptare dhe s'mund thuhet Republika e Shqipërisë. Në programin tonë thuhet Shqipëria etnike. Ne shtrim veprimtarin tonë edhe jashtë kufive të sotëm politik, madje në Kosovë, Maqedoni, edhe Malzi dhe në Çamri. Balli Kombëtar ka plotësuar të gjitha detyrimet që rrjedhin nga ligji, nga kodi zgjedhor. Nuk ishte problem për plotësuar 140 kandidat, madje kemi edhe 12 kandidatë kryesorë që kandidojnë në këtë zgjedhje. Kryesia e partisë dje ka qenë një intensitet të plotë dhe priste një përgjigje zyrtare nga Partia Demokratike në cilën nuk ju dha dhe në momentet e fundit dorëzoi listat në mënyrë më të sinqertë për të përfaqësuar partia në 12 qarqet dhe ne do bëjmë fushatën tonë dhe përfaqësohemi me 12 kandidatë dinjitos ku 3 nga këto qarqe janë në listat e para për kandidatë janë femra dhe pjesa tjetër janë personalitete, janë gjinia maskullore në cilën do drejtojnë fushatën. Ku synoni të merrni? Mendoj që Balli Kombëtar ka një infrastrukturë, Balli Kombëtar ka struktura, Balli Kombëtar ka një bazë elektorale. Ajo që më shqetëson mua është që për të dhënë një përgjigje që ku ne jemi më mirë, kjo është relative sepse ne kemi personalitete, për shembull mund të them në Shkodër që kemi personalitete shumë të mira, mund të them në Gjirokastër, mund të them në Berat, mund të them në Fier, mund të them në Vlorë, por më kënaqem me të drejtën jam nga struktura e Ballit Kombëtar është me degën e Vlorës, e cila ka funksionuar normalisht, pavarësisht problematikave që ata mund të kenë dhe mund të kenë ato pak kënaqësitë e tyre, por them që është një nga degët më të mira dhe me numrin e anëtarëve, por dhe me numrin e votuesve. Njëkohësisht është edhe Fieri, është edhe Tirana, edhe Shkodra, edhe Korça janë në nivele të kënaqshme në lidhje me votuesit. Pra më lartë të kuptoj që Balli Kombëtar në këtë zgjedhje do të dalë me kandidatët e tij të vet apo jo, pa koalicione. Po jo, në koalicione jemi ne. Ne jemi regjistruar në koalicion me Partinë Demokratike, po kemi dorëzuar listat tona, sepse të gjitha subjektet sipas ligjit dorëzojnë kandidaturat e tyre. Dhe ne nuk jemi pjesë, se ju ndofta jeni keq informuar që partitë e tjera janë listat e Partisë Demokratike kryetarët e tyre. Kurse i vetmi që ngeli jashtë vazhdonin koalicion. Jashtë kësaj zgjedhje që bëri Partia Demokratike ishte Balli Kombëtar. Të idhemi në një pyetje tjetër të nderuar të rishikues, jemi përsëri me kryetarin e Partisë Balli Kombëtar Adriatik Alimavit. Zoti Alimavi, si shikoni koalicionet aktuale, pra të Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste? Koalicionet bënë mirë që ndani të majtë dhe djatë, sepse tashmë ato kanë marrë formatin e tyre dhe brenda partisë
brenda kampit të majtë ju keni parë që ka parti në cilën vjen edhe partia socialiste sot, është rrëzimtare plot për shkak të personaliteteve të tyre që vinë nga përdoret sot nga bitë e papallarve apo tjera tjera, por ka dhe ka si strategji vazhdimësin tërësisht të ish partisë kriminale komuniste, partia e punës, sot partia socialiste. Ju keni parë që edhe brenda saj gjitha partitë komuniste tashmë janë brenda koalicionit të majtë. Nëse do ishte një majtë, në fakt një alternative majtë do të ishte mirë, por unë mendoj që ky grupim është një grupim njerëzish shumë të rrezikshëm, në të cilën sërse do të japin një alternativë të majtës shqiptare apo dhe shqiptare, por mendoj që është një grupim që për interesat e tyre mund të përdorin gjithçka, çfarë mund t'i duhet këtij klani të ngushtë, dhe nëse do të marrim përballë krahun tjetër, mendoj që aty ka subjekte politike në cilën kërkojnë alternativa, që kanë kërkuar për zgjidhje, vazhdojnë të kërkojnë edhe sot, sepse nëse po marrim një rast ne, në qoftë se sot kryeministri i Shqipërisë hedh idenë e bashkimit kombëtar, për shkak nga krahu i majtë nuk hidhet kjo alternativë. Shumë ata duan të shkojnë të integruar në Europë etj etj, por ama brenda koalicion djat ka parti politike, ka subjekte politike, alternativa të ndryshme që kërkojnë bashkimin e shqiptarëve në këtë rast, siç është Balli Kombëtar Shqipërinë Etnike. Shumë ka partia çande që kërkon të drejtat e tyre, është partia e legalitetit ku thotë Shqipëria mbi të gjitha. Ka kauza në cilën kërkojnë zgjidhje, kërkojnë dhe janë për të zgjidhur. Edhe shqiptarët ku do të rendin? Do të rendin atje ku Shqipëria ka më shumë nevojë. Nëse po ta shohim programin Rilindja, unë nuk di ndonjëherë në historinë e Shqipërisë që Rilindja të jetë mbështetur nga kauza të majta. Rilindja është mbështetur nga nacionalist, nga nacionalizma. Dhe po ta shohësh kauza, Rilindja është një term që mbështetet nga fryma nacionaliste, nuk është se mbështetet nga një kauzë e majtë. Po unë mendoj që kjo kauzë, ashtu siç i gënjeu shqiptarët në 42-shin që krijoi atë frontin që u quajt Fronti Nacional Shqiptar, i gënjeu shqiptarët me ideologjinë kriminale komuniste, mendoj të që të njëjtën gjë bën dhe sot Rama, duke i gënjeu shqiptarët, duke gjetur një titull rilindje i cili nuk i përket të majtës shqiptar, kjo i përket kauzës patriotike, kauzës nacionaliste. Në historinë e Shqipërisë thash pak më parë që ka momente, akte që rilindja është në krahun e frymës patriotike. Rama nuk zgjedh këtë, sepse Rama në disa intervista ka thënë që nacionalizma është strofa e fundit e maskarenjve apo e të tjera tia që s'mund të përdoret, sepse në fund fundit shqiptarët ndërgjeja tyre është relative, dikush di, dikush nuk di, por nuk mund të themi që gjaku i dëshmorëve, ai që ka dhënë jetën, mund të jetë maskara, apo mund të jetë, siç përdoret sot në termin politik, shumë rëndom mbi nacionalizmin. Unë mund të bëj një krahasim shumë të madh mbi nacionalizmin shqiptare me nacionalizmat e tjera. Në botë ka dy lloj nacionalizmash, një nacionalizëm e cila kërkon dhe ngrihet mbi parime të drejta. Dhe në këtë rast çfarë kërkon nacionalizmi shqiptar? Ata dëshmorë si kanë kohë caktuara ku Shqipëria është pushtuar, ku shqiptarët janë pushtuar tokat e saj, ama edhe ku Shqipëria dhe ku Shqipëria ka pasur situata, ata kanë rrëmbyer armët e tyre për të luftuar dhe nuk duhet përdorur tashmë se ka ardhur si mod kjo që larg rrymave nacionaliste, larg këtyre mendimeve primitive, jo nacionalizmit shqiptar. Nëse kauze që hodhi Balli Kombëtar sot e 75 vjet më parë, ose që ka qenë boshti i Beslidhes së Lezhës, boshti i Frymës Kombëtare të Lidhjes Prizren, dhe çfarë kërkoi Lidhja e Prizrenit, nëse po ta shohim bashkimin e katër vilajeteve, atëherë bashkimi i katër vilajeteve ku vjen? Rendën të gjitha shoqatat jashtë kufive të Shqipërisë për çfarë? Për të sjellë pavarësinë në Shqipëri. Dhe edhe në 1912 pavarësia, pavarësia që doli, po është mbështetur nga pjesa e shtratit, e asaj rrugë që ne themi, Rilindja apo Fryma Kombëtare, dhe në pas ku vim, pas ku vim shtetit parë shqiptar, vim tek Kongresi i Lushnjës, i cili me drejtë është quajtur nga profesora Bazemej një guxim kombëtar, një lëvizje kombëtare, dhe më pas, gjatë gjithë kësaj periudhe, vim te nacionalizmi i parë shqiptar që sot në historinë e Shqipërisë nuk përdoret ose nuk e dinë shqiptarët ose historianët, intelektualët, profesorët, në cilët nuk njohin aktin e parë që thuhet prill 1939 në 8 pikat e saj, Komitat Frashi me disa patriotë të tjerë
i bëri thirrje shqiptarëve për të rrëmbyrë armë për luftuar kundër pushtuesve dhe 8 pikat e nacionalizmit së parë shqiptare mendohet akti i nacionalizmit parë shqiptare ka dalë në momentin kur një grup anti-shqiptarësh në asamblenë e tyre vendosën për të quar kurorë Viktor Emanuelit dhe me këtë bindje, me këtë format, mi ta të frashin, nxoi nacionalizmin e parë shqiptare dhe bëri shkëputje për të thënë shqiptarëve luftoni kundër pushtuesve. Dhe çfarë bëri më pas, pas nacionalizmit së parë shqiptare, kur e pa që u krijua Partia Komuniste në 8 nëntor 1941 nga misarët jugoslav, mi ta të frashin, ju afroi shqiptarëve programi politik, ekonomik, i cili u quaj dekalogu i ballit kombëtar, tashmë jo në 8 pika, po në 12 pika. Tashmë këto janë të vendosura, por edhe këtu lë për të dëshëruar se nuk janë vendosur të 10 pikat e dekalogut ballë në historinë e Shqipërisë. Dhe më pas mi ta të frashi kur e pa prap që shqiptarët nuk rendën pas këtij programi politik që në pikat e saj, në pikën e parë të saj thuhet luftojmë për flamurin kujdesi, për të drejtat e kombit shqiptar, luftojmë për Shqipërinë të pavarur, etnike, demokratike, të vllazëruar, të bashkuar të gjithë. Por shqiptarët rendën mbas të huajve, shqiptarët rendën mbas termit komunizëm, proletarët gjithë vendeve bashkohen. Fakt dhe kur mi ta të frashi e kuptoi këtë rrym ose këtë frym të egër në cilë do i bënte dëm Shqipërisë, ka akte të tjera që ka lëshuar mi ta të frashi, për i drejtohet të morën baraktarit në trevën e lumës dhe i thot zotnia e ju, i thot e di fare mirë që kjo ideologji vjen nga serbët, vjen kjo ideologji është një ideologjia kriminale komuniste, ju lutem bëjnë i thirje baraktarve të tjerë, personaliteteve të tjerë të atyre të të bashkohen në kauzën tonë për Shqipërinë e tjetje. Dhe më pas kur e pa që kjo e gërsi, dhe të frashi prap u tregua i but, i embël, i dashur me shqiptarë dhe krijoi të gjitha mundësitë për të shkuar ku shqiptarët bashkoheshin dhe këtu kemi një akt shumë të madh e cila është mukja 1 dhe 3 gusht 1943 për t'i bashkuar pra shqiptarët, për luftuar në një motër, për luftuar shqiptarët të gjithë si vëllezër, me fjalë që nacionalizmi është një patriotizëm i thjeshtë. Dhe në fakt u pranua në mukje, u firmos dokumentin në cilën përbënte bashkimin dhe këta të luftonin së bashku. Mirë po, kemi një histori një dokument cilin të drejtuar nga shoku shpati pseudonimi Enver Hoxha Sëndej, në cili shpalli luftë balli kombëtar nga binot Elbasanit. Dhe këtu kemi kasapanën dhe të cilën devjoj totalisht shtratin ku historia ishte me rilindjen dhe me frymën e bashkimit dhe patriotizmë shqiptare dhe u këthuje totalisht bi një histori në pas, cilë dhe bën partizance, e bën harbuqe, diskriminuar vlezit e tyre, i vran vlezit e tyre. Unë me vete kam disa dokumenta, arkiva të tëra, në që se nes në del koha, po mund të them që janë vra 4.000 dhe 6.000 shqiptarë, ku shqiptarët vran babalart e tyre, vran vlezit e tyre, ma dje ka akte, krime, barbare, mu them një rast për shkakun është në Korçë vdekje dhe Bexhet Bulgareci për shkakun komunistët i kanë kutur dhe organe seksuale që ata mos krijonin familje. Kaq i rrezikshëm ka qenë komunizmi në Shqipëri. Mu them 185 shqiptar janë vrarë dhe janë marrë nga qytetet më patriotike, Vlora, Berati, Korçë, janë hedhur shkip së Korçë. Dhe akoma shoqëria shqiptare nuk ka një informacion për këtë. Mu them që 67 ballistë janë ekzekutuar në Matian të Lushnjës. 36 janë ekzekutuar në Gërhotë të Gjirokastrës, nga 24, nga 22 në Martanesh, për shumë, Riza Dervishi, për shumë, Kuen Verojë, i tregoj këthimin e rrugës me Meqeva, dhe i qëfar bëjë një mënyrë më djallëzore, i ekzekutoj 22 nacionalistë. Kemi 68 në Dunisë të Pogradecit. Lere nga 7, nga 12, nga sa përbëshin atë e si mbas fratrave, si mbas zonave të tyre. Më fjallë është bërë ka sa panë, po shoqëria shqiptare nuk di gjë akoma mbi këto vrasim, mbi këto krime. Dhe kështu që është një tmerr akoma kur flitet edhe sot për ballin kombëtar. Unë jam kryetari i ballit kombëtar dhe po ta shohësh ka disa veteranë akoma që më shikojnë me syrin akoma që ky kryetari i ballit kombëtar nuk e di çfarë përfaqëson. Përfaqëson një parti kolaboracionist tradhtash. Ose dalin fjellë dhe mbas përfaqësimit të këtyre veteranëve. Kush është? Është po sot kryetari i Partisë Socialiste që ju e keni dëgjuar Edi Rama që më gojnë e ti të shturën, tha për par, në takimin me 24 partit, që ballistët hanë pula, për shumë. Kjo është akoma, është një mentalitet i egri, prapa mbetur, dëmton bashkëpunimin tonë, frymën tonë, ne do t'imi si vlezë, do t'i shtrim dorë një tjetërin. Akoma nuk është gjetur një mënyrë pajtimi, bashkimi midis shqiptarë, nuk është kërkuar falje, dhe tashi, ta njerëz, ku duhet shkojnë, ku duhet integrohen, sot e Partia Socialiste,
ata dikur ne na vrana apo shkatuan na burgosin dhe tani po shkojmë tek ata dhe po i themi ose shqiptarët do shkojnë tek ata të na integrojnë, shkojmë në Europën e Bashkuar. Un personalisht nuk mund të mendoj kurr apo çdo nacionalist apo çdo ballist ose çdo shqiptar i ndershëm që ata që nuk e kanë të drejtën për na integruar, na integrojnë. Jo, zgjedhja më e mirë është që shoqëria shqiptare vendoset në parametra të larta të ndërgjegjes, të kuptoj tashmë, të ndaj të drejtin nga i pa drejti, i leqarin nga jo i leqari, adetarin nga jo adetari, edhe a i të shkoj të votoj me ndërgjegje të këtjelë, mos shkoj, mos meret me politikën e ditë, sepse politika fillone e nëzehen gjakrat, ramën e këni parë në këto të vjetë, shfa ka thënë, një qeveri hajdut është, një qeveri më fali për shprehjen lop është, një qeveri husar është, një qeveri e poshtër, vjedh, pret, nuk i shkon, ku të shkojnë shqiptarët në 23 qeshorë me këtë, do bëhen punë tifozësh, edhe po shkojnë që po luan Durrësi me Tiranën edhe janë ngritur tifozët, edhe i do shkojnë me mendin pasaj për zgjedh punë tifozligu për të vajtur për të votuar. Jo, ne i duam shqiptarët të shkojnë me vedije, të pjekur, të ndërgjeshëm, gjakftot dhe të votojnë për alternativën, sepse kshu alternativat e mira, të drejta, kombëtare, adetare, ecin për para. Mendoj që 23 qeshori është rasti më i mirë që shqiptarët duhet ta japin verdiktin e tyre, të votojnë për ballin kombëtar, sepse tashmë i ka ardhur koha, kemi 75 vjet si po themi, ju kemi thënë gjithmonë të drejtën dhe të vërtetën, dhe tashmë presim, po ne nga shqiptarët të gjejmë integrimin, të gjejmë gjithçka, se në fund fundit besoj që edhe ne na takon pak integritet në këtë kombë, se në arat e këti kombi, po të shofësh ka vetëm eshtra nacionalistës e nuk ka eshtra të në i partijet tjere që i kërkom të ngrijet për interesat të tyre personale. Zotë Elimadhi, flitet me të madhe që ky është shekulli shqiptarve. A është edhe ëndra e atyre që kryuan balli kombëtar dhe si e shikoni të ardhmen e shqiptarve? Pra, në trojët etnike ku ata jetojnë? Mund të them me qetësin dhe vedien time si politikan, si intelektual, si drejtu si balli kombëtar, mund të them me gojnë plot të pastë të ndershme, është epoka idealit shqiptar. Pse? Pse? Në qofë se një intelektual nëse një profesor do fliste për shqiptarët e Kosovë, për shqiptarët e Macedonisë, apo për shqiptarët e Malizia, apo të kërkonte të mbështetje në kauzës çame, se kur doli balli kombëtar, kështu doli, lidhi kontratën më të madhe me gjithë shqiptarët, pa Kosovë e Çamëri nuk ka Shqipëri. As kujt nuk i besohësh që do vinte kjo kohë. Erdi kjo. Shqiptarët shkojnë Kosovë, shkojnë Macedoni, njifen që ka Shqiptarë, njifen që Shqipëri, dhe tashme çfarë ka filluar? Ka filluar çështja shqiptare të zgjedhë. Ide bashkimi. Shqiptarët do bashkohen. Do bashkohen shqiptarët një ditë. Dhe mua më vjen shumë mirë që në Macedoni shqiptarët administrojnë pak nga pak, jo tërësisht, pa administrojnë, drejtojnë, ka kryetar komunash, bashkish, institucione. Në Ministrinë e Mbrojtjes. Po, ama drejtojnë nga shqiptarë. Shqiptarët kanë filluar të mbajnë flamurin e tyre, simbolit e tyre, të kërkojnë histori, gjuhë, kulturë, historie të tjera të tjera. Të njëjtën gjë kemi Kosovë. Po ta shohësh Kosovë ka një avancim më përpara, pse pavarësi dhe mbas pavarësi çfarë do ketë bashkim. Por ne, nacionalistët, ballistët, duhet të kuptojmë një gjë. Nuk mund të mendojmë që mund të bëhet bashkimi sot midis Shqipërisë dhe Kosovës. Dhe kjo është shumë e rëndësishme sepse dëmtojmë dhe lëm pjesë të tjera të kombit në cilën kanë rënkuar në këto vite të shkuara dhe ne nuk duhet mendojmë asnjëherë të pengojmë apo të kërkojmë kur nuk na takon për të kërkuar në fakt në një kohë që prish gjithë proceset dhe unë mendoj që të gjitha lëvizjet që vinë sot vetëm duan një mbështetje, duan një suport dhe shqiptarët tani janë të ndërgjegjësuar. Ka kaos, ju e patë rastin më të mirë të 100 vjetori të shteti shqiptarë. E patë të shfarë frime shqiptarët e Kosovë, shqiptarët e Macedonisë, shqiptarët e trejojë të tjera, po me flamurin ku qezi, dyndje të madhe, rreth Vlorës patriotike, në Tiranë e tjera, pati një frime. Edhe me drejtë quhet viti, ose mund të them shekulli, ose mund të them epoka e idealit të shqiptarëve. Shqiptarët në qofë se do të din të mbështesin të lëvizje, të din të jenë të matur, të pjekur, të ëmbël, të but, të kujdesshëm për të shërbyer, unë them që Shqipëria do të bëjë për para. Shiko, ka një statu quo krejtësisht ndryshe Shqipëria.
që po ta shohësh sot në vendet e rajon, ka një paraqitje krejtësisht tjetër në Shqipëri. Po të shohësh vendet e tjera të rajonit, kanë filluar një. Prandaj fitet me drejtë është koha dhe epoka e shqiptarëve. Po çështja çame sipas jush? Do të fillojë lëviz? Po patjetër që ka filluar të lëviz çështja çame. Për konceptin ton si ballë kombëtar, ne nuk mund të mendojmë që një grupim politik ose një shoqëri ose një fis mund të përbëjë të gjithë dhe mund të marrë atë kaos që quhet kombëtar. Balli kombëtar, çdo shqiptar që i bën një shërbim Shqipërisë e vlerëson natyrisht, por duhet ditur se kur e bën këtë. Është mirë që ne të shërbejmë kërkesave tona në kohë, në momente, të forcohemi si kombë, si shtet, të ecim përpara, të ndërgjigjësojmë shoqërinë, të ndërgjigjësojmë ndërkombëtarët si ne kanë qenë në favorin ton. Falë Shtetet Bashkuara të Amerikës, ne sot ama jemi dhe antar të NATO-s, çfarë do të thotë? Jemi drejta të barabartë. Dhe unë mendoj dhe lëvizja që bëri kryeministri i Shqipërisë në lidhje me aplikimin për marr ftesën për status në Bashkimin Evropian, çfarë do të thosh? Mbasi aplikoi 3 herë për të marr ftesën për status, që ka pasur dhe pengesa nga opozita në këtë rast, e cila nuk duhet ta bënte kurrë përfitimin e Shqipërisë, duhet ta kishte bërë të kishte votuar ato 3 ligje apo projekte që ishin. Dhe Shqipëria duhet të ecte, të jepte një dhe kur e pa që Europa nuk e dha, mendoj unë, kryeministri odhi idenë e Bashkimit Shqiptar për t'ju thënë Europës që gjithmonë nuk na ka dashur në fakt, për hir të vërtetës, ju tha që kauza jon është Bashkimi Kombëtar. Dhe në qoftë se ju nuk doni, ne do t'integrohemi si të bashkuar. Dhe këtu filluan të merret e Europës, e kësa Europë që asnjëherë nuk na ka dashur, që do të thotë që kjo Europë i pengon, nuk janë dashamirëse krejtësisht, sepse ka dhe lëvizje të tjera që shtetet të tjera për shkak të lidhjeve të tyre që kanë pasur, për shkak të Shqipërisë që nuk e duan Shqipërinë. Keni parë që përdoret termi Shqipëri e Madhe, që i ka zënë frikë atë njerëzit, sepse kështu nuk u zbatua i projekti i Shqipërisë reale atyre. Serbët e paraqitën të Madhe, madje edhe sot po të shohësh gazetarë të ndryshëm shumë, shkruan Shqipëri të Madhe kërkon ballë kombëtar. Jo, shkruan që Alianca Kujdesi për shkak të kryeministrit të Shqipërisë kërkoi Shqipëri të Madhe. Në fakt çfarë kërkon balli kombëtar? Nuk duhet thënë term apo fjali Shqipëri e Madhe. Duhet thënë Shqipëri etnike. Duhet thënë aq sa ka ku ka shqiptar. Dhe quhet Shqipëri, është e gjitha e Shqipërisë së shqiptar. Ju më thatë çfarë kërkon balli kombëtar? Kur ka dalë balli kombëtar, ka dalë me akte të drejta, thellësisht dhe plotësisht kombëtar. Thash që ka ardhur koha ballit kombëtar dhe atë që ka thënë balli kombëtar po realizohet sot në politikën shqiptare. A e shikoni si po bërtasin të gjithë si çka kenë bashkim? A e ke parë dhe komunistët po bërtasin sot? Të gjithë, nuk di çfarë mund të përdorë në një evre, po s'kam qef ta përdorë në të rrë. Po ama, kur doli balli kombëtar, askujt nuk ju mbushë mendin. Kur e tha balli kombëtar, të gjithë frikshin. Kur e tha balli kombëtar, u martirizuan nacionalistët, u martirizuan ballistët, madje pranuan e plumbin, u ekzekutuan e u burgos, edhe çfarë thanë ata, po realizohet sot dhe ne vim me nder përpara shqiptarëve. Çfarë ka thënë balli kombëtar? Plotësisht dhe tërësisht po realizohet sot në politikën shqiptare. Kjo ka një mision shumë të rëndësishëm balli kombëtar. Mbron idealin e drejtësisë shoqërore. Çfarë duhet thotë? Unë dhe ju të jemi të barabartë. Në qoftë se ne jemi në marrëdhënie shoqërore, do ulemi së bashku, ju do më jepni një kafe mua, por në kundër të unë do të jap dhe një kafe ju. Dhe kjo marrëdhënie ecën. Në qoftë se unë do filloj të përfitoj nga ju dy herë apo tre herë kafe, kjo marrëdhënie nuk do të thotë që është e mirë, pse unë kërkoj të përfitoj nga ju. Ju keni lekë, mund më blini dhe mendin. Po jo. Në këto kushte hyn balli kombëtar. Mbron idealin e drejtësisë shoqërore që ne të jemi raporte të barabarta, të vërteta, të sinqerta, që fryma jonë të eci ashtu si vlezër, të mirë, të dashur, të urtë, që ne të jemi të unifikuar në mendimin tonë dhe në vedjen tonë, që të dim për çfarë t'i shërbem bashkëpunimit tonë, t'i shërbem shoqërisë ku jemi lagje, në komunitet, por edhe tërë shoqërisë shqiptare, po ama t'i shërbem edhe kombit shqiptar. Pra balli kombëtar ka dalë me kauzën dhe me boshtin kryesor edhe në këto zgjedhje, kauza e bashkimit të shqiptarëve. Madje në programin ton kjo është, dhe ne sot vim me sloganin tek shqiptarët koha në dha të drejtë.
Prandaj kemi pasur në zgjedhje 2009, po e kemi edhe në këtë zgjedhje për t'u thënë shqiptarëve që do të rinë, çfarë tha balli kombëtar po realizohet sot politikën shqiptare, do të thotë që koha ne na dha të drejtë dhe gjykatë si mbi në këtë rast është koha. Koha vërtetoi që balli kombëtar kishte të drejtë. Faleminderit zoti Alimalli dhe me sloganin e partisë Balli Kombëtar, koha na dha të drejtë. Mbyllim dhe për sot emisionin Slogan. Faleminderit për vëmendjen tuaj, miru pafshim.